Sigurisht, nuk ka alternativë për rrugën diplomatike. Gjithashtu, për të filluar nga parimet e para, ka shumë pak gjatë sa që Beogradi dhe Prishtina të negociojnë drejt për drejt pa ndërmjetës ndërkombëtar, s'do të jenë në gjendje të arrijnë vetë në një marrëveshje. Pra po, duhet të ketë kuadër ndërkombëtar. Ka pasur disa suksese në të kaluarën, pra pikë së pari të mos dorëzohemi. Nuk është alternativë, nuk mund të lejojmë që situata e tillë ngrirë të vazhdoj me vite e vite me radhë, me krizën periodike dhe tensionet. Deri në një farë mase, ajo që sugjeroni, tashmë ka ndodhur, siç e dini shumë mirë. Në Bruxelles, negociatori i BE-s ka biseduar drejt për drejt me palën kosovare dhe veçmas me palën serbe. Ka pasur disa takime të përbashkëta, por kjo rruga e veçantë që përshkruani ka vijuar për disa kohë tashmë. Pra nuk mendoj se do të ishte veçanërisht e re, por ja vlen të vazhdohet. Jo, mendoj se kryesoria këtë herë është të kemi BE dhe Shtetet e Bashkuara, por edhe një grup miq të Kosovës, palët e mëdha, Britania e Madhe, Franca, Gjermania, të tjerë që gjithashtu do të ishin në sallë duke ushtruar presion maksimal në të dyja palët. Së dyti, duhet parimi që nëse nuk është rënë dakord për gjithçka, s'kemi rënë dakord për asgjë. Kjo duket e vështirë sepse ka bllokim në një zonë dhe asgjë tjetër nuk ndodh me 10 ose 11 pikat e tjera të planit. Por për të filluar me një ose dy gjëra, zbatojini, ndaloni pak, sigurohuni të funksionojë dhe pastaj kaloni në fazën tjetër. Një lloj qasjeje me hap pas hapi graduale, por kurrë nuk do të heqë dorë nga negociatat. Duhet të nxjerrim mësimet pse nuk ka pasur sukses deri më tani dhe të kthehemi atyre pas zgjedhjeve të BE-s, siç kam thënë, me ndjesinë e energjisë.